Emisari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar të martën para Komitetit për Punë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve, pati kritika si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë. Njohës të zhvillimeve politike konsiderojnë se kjo situatë ka vënë në siklet edhe Washingtonin, derisa situata po shkon në një fazë të re, me shtensionimin dhe zgjedhjen e verisë synime. Si mundësinë më të madhe për bashkëpunim Kosovë-SHPA e ka konsideruar marrëveshjen e orit, por toni në fundin e fjalës së Gabriel Escobar ka qenë i zymt, teksa ka përmendur se nga qeveria e Kosovës ende nuk e ka një zotim se do të përmbush kërkesën për themelimin e asociacionit, një prej pikave të marrëveshjes. Kjo ka qenë një çështje që Escobar, emisari i SHPA-ve për Ballkanin Perëndimor, ka ngritur gjatë raportimeve para anëtarëve të Komitetit për Punë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve.